ngarkesës së prokurorëve me lëndë? Po, betem raporti që është publikuar, domethënë para 2 ditë nga ana e Institutit të Kosovës për Drejtësi, realisht pasqyron një gjendje reale sa i përket ngarkesës së lëndëve në Prokurorinë Themelore në Prishtinë, përfshirë Prokurorinë Themelore, të gjitha prokurorit, përfshirë Prokurorinë Themelore në Prishtinë. Numri i madh i lëndëve me të cilat ballafaqohen prokurorët, kjo natyrisht se mund të ketë impakt në cilësinë e hetimeve, por po ashtu mund të ketë edhe një impakt negativ në aspektin kohor të trajtimit të rasteve. Së pari, kur një prokuror menaxhon me disa dosje penale njëkohësisht, domethënë koha që mund t'i kushtojë se cilit rast zvogëlohet ose minimizohet, ose kur një prokuror menaxhon disa dosje në zyrën e tij, mund të ketë domethënë pak dilema që mund të ketë hetime jo të filluara mirë. Edhe mund të ketë ndoshta edhe mungesë të vëmendjes në detajet domethënë të lëndës. Gjitha ato domethënë pastaj paraqesin edhe rrezik edhe në gabime plot procedurale ose edhe në aspekte meritore. Së dyti, mbi ngarkesa e madhe e prokurorëve me lëndë mund ndikon në vonesat procedurale, domethënë. Edhe kur neve kemi vonesa procedurale në trajtimin e rasteve, atëherë kjo mund të ndikojë në perceptimin e publikut në sistemin prokurial. Por megjithatë, edhe përkundër këtyre vështirësive që po ballafaqohet prokurori i shtetit në raportet e publikuara, si për departamentin e përgjithshëm, po ashtu të krimeve të rënda, janë evidentuar bilanc pozitiv i kryerjes së rasteve në sa i përket prokurorëve. Në 2 departamentet norma orientuese është arritur plotësisht nga gjithë prokurorët se të funksionojnë brenda sistemit prokurial. Po përveç që është arrit, ajo është edhe tejkaluar, domethënë me numër të caktuar të rasteve, dikush më pak, dikush më shumë, po mbi gjitha norma është tejkaluar, është arrit dhe është tejkaluar sa i përket në kuptim të rregullorës për që është nxjerrë nga ana e Këshillit Prokurial. Kjo fal punës së jashtëzakonshme dhe një fal punës së madhe që po bëhet nga ana e prokurorëve, që përkundër këtyre vështirësive që neve kemi për ditë në punë, lëndët të trajtohen brenda afateve ligjore dhe që atyre të jepet një epilog përfundimtar dhe profesional. Faleminderit shumë. Zonja Shkodra, në cilësinë e avokatës, po shohim që ka një performancë, ka pra zgjidhje të rasteve nga ana e gjyqtarëve dhe prokurorëve, por ju e shihni nga një perspektivë tjetër. Qytetarit prapë pret shumë dhe këto statistika çka flasin në sytë e publikut, në sytë atyre që presin me vite që t'ju trajtohet një lëndë. Në fakt, betim hulumtimin përgjithësi përkon edhe me praktikën edhe me përvojën tonë. Do me thonë, është goxha real. Këto statistika ndihmojnë edhe për neve si avokat me pak a shumë se ku qëndrojmë si profesionist. Problemi i kozgjatjes së zgjidhjes së rasteve po vazhdon u përsërit në raportet e juja, raporte ndërkombëtare çdo vit, Bashkimit Evropian, State Departamentit, Human Rights Watch. Do të thonë, është një problematikë që ani pse ka pas reforma të mëdha, ani pse kemi institucione, kemi profesionistë, do të thonë, jemi shtet funksional i sundimit të ligjit, prapë qytetari nuk po e sheh, nuk po e prek këto reforma. Pra kjo është çështja, ky është problemi kyç, sepse për qytetar, për palë në procedurë, nuk ka parashikueshmëri lidhur me rastin. Do të thonë, rrjedhimisht edhe besimi i publikut për këtë arsye është i ulët ndaj sistemit gjyqësor dhe sistemit prokurorial në përgjithësi. Kushtetuta i jep dispozitat veçanta të drejtave të akuzuarit, do të thonë, ose secilës palë që të i ketë në gjykim të drejtë të panshëm, por edhe brenda një afati të arsyeshëm. Do të thonë, për palë, çka nënkupton kjo? Për të akuzuarit nënkupton një dëm shumë i madh, sepse zvarritja një procesi për një të akuzuar është dëm i pariparueshëm, kurse për viktimat kjo nënkupton një drejtësi e mohume. Pra nëse një rast zgjat e pam, domethënë bazë statistikave është nxjerrë një mesatare mbi 1000 ditë. Mirë po, ne e dim që në praktik ka edhe me 10 vite, 20 vite. Domethënë ka rast që në 2015 tek në vitin 2025 është zgjedhur një rast penal. Domethënë edhe të akuzuarit janë liru me ankthyer lirues. Domethënë kush e riparon dëmin për të akuzuar, e që ka shumë raste të tilla ku mbeten dëmtuarit dhe viktimat. Mandej është çështja tjetër që në rastet e kërkesave pasurore duhet edhe një proces tjetër civil. Domethënë drejtësia kjo është domethënë problemi kyç
mbi bazën këtë këto reformave që çka duhet vendimarrësit të adresojnë është të preket nga qytetari këto reforma. Domethënë të ketë parashikueshmëri në gjykatë. Domethënë palët nuk e din, edhe ne si mbrojtës e kemi problem edhe strategjinë e mbrojtjes me para pa, e lënë mo qytetari që nuk e din cili është fati i tij, qoftë si palë akuzuesit, qoftë si palë i dëmtuar apo viktim, qysh ka me rrjedh procesi. Nuk e din sa ka me zgjat, nuk e din qysh ka mu vendos, mandej ka standarde të ndryshme që për raste ndryshme, për shembull, është trajtuar ndryshe, është vendos ndryshe, ose procedura ka qenë ndryshe. Çka është tjetër një problematik, domethënë kjo është kyçe, kjo po vazhdon, nuk është sot, nuk është risi, kjo veç është e faktuar. Domethënë vjen shumë mirë që edhe kolegët vendimarrës janë vetë kritik lidhur me këta. Duhet mu bo dialog, duhet mu bo debat, kush do që mundet qoftë për pozitës vendimarrëse apo pozitës tjera institucionale me kontribu, se na krejt e luajmë rolin, se cili rolin për pozitës që është në këtë sistem. Pra, është shumë vështirë me bo me gesh nëse kush e ka fajin, na krejt duhet mu mobilizu, me ndihmu, me pa këto rezultate dhe këto reforma në të qytetarët. Një problem tjetër që e shoh, të paktën nga praktika përvoja ime, është edhe komunikimi, dialogu në mes të në kuptimin e zhvillimit profesional në mes të gjykatës, prokurorisë dhe mbrojtjes në këtë rast. Po marrë si shembull, falë veç pak. Po marrë si shembull, për shembull mbrojtja nuk është, ose në përgjithësi palët nuk e din, se cila është qasja e gjykatës lidhur me procedura, sepse sigurisht gjykata ka një qasje të caktuar, për shembull, le të shqyrtohet një rast domosdo, edhe nëse një kërkesë nuk ka bazë mjaftueshme. Domethënë rasti hapet. Kjo shumë mirë, sepse qëllimi që është një të drejtë secilës palë me paraqit kërkesat e veta, mirë po kjo po ngarkohet edhe po s'të ngarkohet. Çështja tjetër që e shohim është, për shembull, Instituti i kërkesave për hedhjen poshtë akt akuzave, pothuajse nga përvoja po flas, pothuajse është kriju përshtypje në komunitetin tonë, që fsha gabuar, që është si lloj praktike që është bë gjithsesi të shkohet në shqyrtim kryesor. Domethënë, ky institut i kërkesave për hedhjen akt akuzës kundërshtimit provave, thosë është bë veç sa për ta kalu procedurën, sepse dihet gjithmonë cili është përfundimi. Përfundimi gjithmonë është që duhet të hapet shqyrtim ani mandat të vendoset lidhur me krejt këto kërkesa që janë ngrit për shkakun nga ana e mbrojtjes. Ndoshta nuk është ashtu, mirë, por kjo është përshtypja. Në anën tjetër, për shkak se shpesh për ta kuptuar këtë lloj qasje, ne si mbrojtës shumë shpesh i mundohemi mu orientu në për aktgjykime të cilat janë publikuar në website, mundohemi mu orientu dhe fakt shihet që kryesisht kërkesat për hudhjet e akt akuza që është kyçe në këtë rast për me siguru të drejtën të akuzumit nëse vazhdohet apo jo një procedurë që mos me zvarrit, mos me dëmtu, zakonisht ndodhin vetëm mbi bazën e parashkrimit ose mbi bazën e tërheqjes prokurorit nga kërkesa. Pra, të gjitha pika tjera, kushtet ligjore, të cilat i përcakton kodi procedurës penale, thuajse në praktik nuk ekzistojnë. Domethënë nuk aplikohen është fjala, se po që ekzistojnë. Prandaj këto janë disa çështje që unë konsideroj që ne duhet kemi debat, ne duhet ulemi të bisedojmë, të ngrisim si çështje, edhe pastaj vendimarrësit të shohin nëse duhet adresuar apo jo. Faleminderit shumë. Para se me vazhdu me çështje tjera,